Për fundimisht, Gjermania ka vendosur që në djetor të vitit 2022 të ndihmoj konsumatorët dhe firmat e vogla dhe të mesme që ngrohen me gaz dhe me ngrohje qendrore. Po, cilët konsumator dhe cilët si përmarje do të ndihmohen vërtit? Njëkosisht, opozita e ka blokuar në kshilin federal, pra në bundesrat, ligjin e ri për ndihmat sociale. Por të shojmë se pare se kush dhe si do të marë ndihma për ngrohje. Pas Bundestagu të Gjermani, cili jamën e kaluar e kamiratuar ligjin e ndihmave për ngrohje, tani edhe Bundesrati, pra Kshili Federal, i ka dhenë dritë një shkili ligjit Emergent për ngrohje me gaz dhe ngrohje qëndrove. Konkretisht kjo do të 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 miqtë dashur se personat, familjet, firmat e vogla dhe të mesme që ngrohen me gaz apo ngrohje qëndrore në djetorë, do të paguajnë vetëm çmimin bazë që kanë paguar pra edhe më parë, ndërsa pjesën tjetër të çmimit të rritur do ta paguajë shteti. Lekcimi për konsumatorët që kanë shtëpi apo banesë private, apartament siç thuhet, si edhe për supermarketet si që kanë lokalet e tyre, pra duhet të vi me faturën e muajit dhjetor. Nëse dikush prej tyre eventualisht e ka paguar më parë çmimin e plot, parat duhet të kthehen personat që jetojnë me qira. Do t'i marrin parat e paguara shtesë më vonë nga qira dhe nëse, si pas të gjitha gjasave, vitin e arshëm kur të bëhet logaria për Shteti do të ndihmoj të gjithë konsumatorët privat dhe si përmarit që shpenzojnë dheri në një presje 5 milion kWh në vit. Por të kuptohemi, kjo ndihme vlenë vetëm për muajnë djetorë 2022 për muajt janar dhe shkur të vitit e ashëm, ende nuk ka ndonjë një marveshje për fundimtare për ndihmet. Por, këshillimet edhe për këta dy muaj e po vazhdojnë, daj presim do shta eventualisht të këtë ndryshime. Nërsa, prej muajt mars të vitit 2023 të të futët në fuqi vendimi për frenimin e qmimit të gazit dhe të energjis elektrike. Kjo konkretisht dhe të thotë, se prej marsit të vitit 2023, qytetarët dhe firmët e vogla apo të mesme do të paguajnë më së shumti 20 cent për një kilovatorë për ngrokje me gaz, ndërsa për energji elektrike dhe të paguhën më së shumë të 12 cent për një kilovat orë. Nëse të reale janë më të larta se kaqë, shteti do të paguajnë pjesën tjetër nga fondi prej 200 miljard i cili është miratuar në pondestak. Pra këto të qmimet që i thash janë të garantuara për qytetarë. Për këtë listë, si pas informacionave të diritaneshme, nuk parashikohet ndihma e qytetarve që përdorin burimet të tjera për ngrohje që përmendimin të personal, vërtet nuk është në regu, mund të emedhë është gabim, sepse edhe këta konsumatorë janë të prekur nga inflacioni dhe qmimet rekorde naturesh që po i shohim të gjithë ne. Një kështë opozita e ka blokuar në bundesrat ligjin e miratuar më parë në bundestak për ndihmat sociale për të cilin ju kam njëftuar. Ligji i blokuar parashikon të rritjen e ndihmëve sociale prej një janarit të vitit të arshëm nga 429 në 502 euro për personat që jetojnë vetë, respektivisht 902 euro për një qift pra 2 personat që jetojnë pashkë. Ndërsa ndihmat për fëmi do të jenë prej 318 dheri në 420 euro varësisht nga mosha e fëmijës. Këto të dhëna nuk janë kontestuese, por opozita nuk është dakord që persona që marrin ndihma sociale të mund të refuzojnë pakur farpasoj e ligjore ndonjë vend punët që u ofrohet. I, i diskutueshëm është po ashtu edhe regulli që personat që marrë ndihma sociale të mund të mbajnë para në vlerë dheri në 60.000 euro në dy vitet e para sa marrë ndihma, kuptohet nëse i kanë këto para e të mos harojmë se këtyre personave u paguhen pjesërisht edhe vendbanimet, ngrokja e tjera e Opozita po se personat që marrin ndihmë sociale po favorizohen tepër në krahasim me punëtorët që punojnë tërë muajin dhe marrin rroga pak më të vogla sepse shpesh ndodh që këta persona të marrin para gati sa ata që punojnë dhe kjo definitivisht nuk është korrekt. Së të qoftë, opozita e ka blokuar në bundesrat këtë liqë dhe tani duhet të krijohet një komision për ndërmjetësim, si që quhet, që të thotë se këj leqë pa tjetër do të ndryshoj dhe tani nuk dihet nëse vërtet do të futët me fuqime 1 janar të vitit 2023, apo më vondiku, pra kjo varet nga marveshja. Si të qoftë këtë leqë dhe të gjitha informacionet që në interesojnë, unë do t'i ndjek me sigurime shumë dhe mëndje dhe do t'ju njoftoj me njëherë kur të miratohen këto ligje, sepse besoj se ka dhe të tilë që ju interesojnë edhe ndihmat sociale. E ju mos haroni të abonoheni në kanalet e mija dhe të ishpërndani këto informacione, sepse besoj se mund të jenë me rëndësi edhe për ata që ende nuk janë abonuar. Unë i falendore shumë për vëmendjen dhe miru pafshim së shpeti me informacionet e tjera.